Ta mbyll me këtë lajmin që më pëlqeu shumë, e gjeta në Urdhëro, shqiptare.com. TikTok live nga qelia e burgut, shqiptari në Angli fiton 20.000 pound për 7 minuta. Këtu ja dhjefsha racën e vetë Cristiano Gjanari, se kam një jetë që punoj, edhe 20.000 pound unë nuk i kam bërë për një vit më njerë. 7 minuta tjetër në burg. Cristiano, t'ja mbathim në Angli, Cristiano, në burg të Anglis, fitoj 20.000 pound për 7 minuta, Cristiano. Dhe ne që bëjmë televizion, TikTok live, thot. Ne bëjmë televizion live, kemi një jetë, po si bëjmë për një vit këto, more, që një vit të as për dy si bëjmë këto para, more. E kuptoni, o Cristiano, shiko, ta, radhën tjetër, te ky ekran do jeshti dhe do shajemi si këta. Pastaj të në sotës, marrim lekët, pastaj njëri nga ne le të vritet, s'kam çfarë thot vllai. S'kam çfarë. Kjo kohë ka ardhur bir.